Një ditë më parë në Agon Channel mbëritën agentët e sekuestrimit, të cilët kërkuan të marrin nën administrim vetë televizionin. Ata argumentuan se bazohen në një vendim gjykate, edhe pse, sipas përfaqësuesve të Agon Set, ky veprim ishte në tejkalim ligjor edhe të vetë vendimit të gjykatës. Ishte pikërisht ky vendim gjykate që shërbeu për kryeministrin Rama si mburoi për të shpallur luftë Agon Channel. Por sa besim ka kryeministri te këto gjykata? Nuk ka asnjë dënim në gjykata që janë gjykata serioze, nuk janë gjykata gagarele si gjykatat e Shqipërisë. Jeni kryeministri i Shqipërisë, si mund të quheni gagarele? Gjykatat e Shqipërisë janë gjykata gagarele, do ta tundim gjyqësorin nga themelet në një farë feje që as nuk mund ta imagjinojnë të gjitha ata gagarel dhe të gjitha ata maskarej, të cilët e kanë përdor togën e gjykatësit për të bërë palë me krimin. Vetë Rama, sulmit në Agon Channel i ka bërë një lidhje me procesin e dekriminalizimit gjatë një postimi të tij në Twitter. Dekriminalizimi gjethe fiku që bie e nxjerr çullak Partinë Demokratike kur goditet krimi, bllokimi i burimit të parasëzes që ushqen të Agon Channel një sukses. Por kur pyetet përse nuk ka hedhur asnjë hap për dekriminalizimin, në radhat e atyre që bëjnë ligjin dhe jo të atyre që janë të detyruar ta zbatojnë në këtë vend, duke mos larguar asnjë kandidat të dënuar më parë, kryeministri Rama vërteton sërish se qëndrimet dhe vendimet e tij janë mbi çdo vendim gjykate. I pyetur në emisionin Opinion përse nuk ka larguar nga gara elektorale kandidatët e kriminalizuar, përgjigja është kjo. Mbi çbazë kriminalizohen njerëzit në një sistem demokratik? Mbi bazën e dyshimeve dhe të muhabeteve apo të hetimeve që kalojnë në gjykim dhe pastaj kalojnë në dëshkim, mbi çbazë? Mbi bazën e vendimeve të gjykatës. Pra. Nga kjo intervistë e kryeministrit kuptohet që Rama, kur bëhet fjalë për vendimet e gjykatave kundër kandidatit të mazhorancës për kryebashkiak Elvis Roshi, i konsideron gjykatat si gagarele, ndërsa kur i vjen radha Francesco Peketit, ai e zgjidh duke marrë vetë rolin e gjykatësit. Kur dëgjon kryeministrin që drejton këtë vend në radhë të parë, duhet të krijosh besim në atë që ai thot. Por a mund të jetë Edi Rama një person i besueshëm kur në asnjë nga studiot ku shkel nuk mban të njëjtin qëndrim për çështjen Begeti? Unë nuk komentoj çështje specifike të gjykatës, se kam bërë kur, nuk e bëja sot. Strukturat e ekzekutivit shqiptar, të cilat kanë hetuar dhe kanë referuar në prokurori një skem skandaloze mashtrimi dhe pastrimi parash. Ekrani ndizet dhe fiket, ndizet me burime parash të pista.